që ishte në 2019, gjeti një sektor relativisht të konsoliduar, do të thosha, më saktë në zhvillim, dhe po merrte një ritëm të mirë rritje, sepse për të arritur në këtë stad, po thuaj se janë dashur gati 20 vjet më e pakta, të një rritje konstante, po thuaj se me 10-15% çdo vit të numrave të paktën, po dhe bizneset. Pastaj goditja e parë që u dha në nëntor të 2019-s me tërmetin, që një goditje që unë ndjej, sepse qelloj që ishte edhe një zonë bregdetare në Durrës, edhe shumë hotele aty provuan që kishin themelet edhe aq të qëndrueshme në një farë mënyrë, jo vetëm në mënyrë direkte, po dhe figurativisht, do të thosha, sepse nuk është ndërtuar mirë, të jemi sinqert. Për fat të keq, mbas asaj erdhi Covidi në pranverë dhe ne nuk qenë në gjendje, megjithëse edhe në ato fillimet që patëm, nuk është se patëm në një reagim shumë të mirë, le të themi, pra të që kërkuam, ne kërkuam qertifikimin e sismik të gjithë hotelerisë në atë kohë, por nuk është se patëm në një përgjigje pozitive nga anë e shtetit, por na kapi Covidi dhe po të vise përmushet një vit nga e kohë, duke marrë dhe dëmin e madh që më shkaktoi tërmeti, po të vise jemi një vit e gjysmë, që po të vise aktiviteti është zero. Jemi në një situatë ku po të vise sfidat për biznes turizmi fare. Po duke kaluar javët dhe muajt, po shikonim që ishim totalisht pa punë dhe ne u mbyllëm edhe brenda vendit, jo më lidhja me jashtë ndërpre, dhe po detyroheshim që të shkurtonim gjithçka, të shkurtonim çdo lloj kosto dhe të reduktonim në minimum kostot, sepse nuk mund të ishim me kapacitetin e plot. U detyruam ligjërisht të mbylleshim dhe shkurtuam stafin pak në pak. Mbajtëm, po fillonim, po lëshonim stafin më të ri, më pak përvojë, dhe po mbanim të fundit njerëzit që kishim investuar më shumë, menaxherët e nivelit më të lartë, më të mirë, më të vjetër, edhe me eksperiencë. Dhe po reduktonin çdo lloj kosto, sepse ndërkohë po mbanim kontakte me shtetin për të parë çfarë mund të bënim. Që për fat keq nuk është se gjetëm në një përgjigje. Shtetit vetëm gjë që bëri ishte dhatë rrogën e luftës, nëse mund të quhet ndihmë kjo gjë, pra një 40.000 lekë të reja në gjithë të periudhë, sepse nuk është se po konsiderojmë pjesën e një stimuli që u dhamë duke dhe për bizneset e vogla, që s'mbutohet e shqalda, po flasë për këtë stimulin e punojës të larguar. Shteti bërë një që shumë të keqe, që nuk ndihmoj, politika që ndohë, që nuk ndihmoj bizneset të qëndronin aktiv, ose të mbajshin me biznes, ose të mbajshin të kishin likuiditet, që këta të mbanin punojësit, dhe një ndim tjetër që mund të quaj, që kishte një impact, të jemi korrekt, ishte edhe spostimi i pagesës e datin fitimit, që ushtu nga prilli 2020-ës, në prillin e 2021-ës, pra ushtu me një vit, thjesht ushtu spostuar, nuk u falë asgjë. Ushtu edhe taksa lokale, por ajo pagua pak më mbrapa. Vazhdojmë të ishim në atë kaosin se çfarë do ndodhte. Në atë periudhë ne u hapëm pas mbylljes totale që u bë, do të thotë që zdilim nga shtëpia. Pra mund të lvizej, por me orare të kufizuara. U ndoqi politike çuditshme që çdo kush mund të vinte, pra nuk u vua asnjë kufizim për asnjë lloj shteti. Që për mendimin tim ishte një politikë e gabuar, sepse ishte një mos menaxhim, është mos bësh asgjë, le të vi çdo kush, pra nuk kishte nevojë të sforcohesh fare, çdo kush mund të hyjë. Kjo u shit sikur ne u bëm der bizneseve, sepse e lam të vinte çdo kush, por praktikisht nuk erdhi askush. Pra nuk është se kjo pati në një efekt. Edhe masat e anti-Covidit që u shpërndan, shpejt e shpejt u shpërndan sikur me që kërkonte Europa, hajde të shpërndajmë dhe ne, por nuk është se u implementuan. Shumë pak hotele që ishin më të sinqertë tentuan të implementojnë fillim dhe më mbrapa, nuk është se ishte merak shumë të për të respektoja. Ne na qëndroi tregu i brendshëm, na qëndroi në vend, sepse s'kishte ku ikte, ai treg që shkonte zakonisht në Turqi, në Egjipt, nuk e di, në vende të tjera. Për plazh gjithmonë, ai tregu që lëviz për kohën e verës.
Dhe ne kemi një treg të gatshëm që s'di mas ta përdorim dhe s'di mas ta konsiderojmë. Pra tregu i shqiptarëve që na rrethojnë rreth Rodukovive të Shqipërisë, pra ke tregun e Kosovës, siç tregu 2 milionësh. Ke tregun e Maqedonisë së Veriut që kufit shoqërohen me vend banime të shqiptarësh dhe tregun e Malisë, Arsajane, ne bëjmë një sondazh si shoqat ato, bëjmë një sondazh dhe 60% e tyre thanë që ne kemi xhiro nga 0 deri në 10% e 2019-s. Xhiro flas, jo fitim. Kjo është pothuajse mos kesh punë fare. Dhe kjo tregoi që ne nuk mbahemi dot vetëm me tregun shqiptarës. Ai 6 milion që shitet si hyrin Italisë, si nuk janë turist, dominohet sikur të gjysma ti jetë vërtet sepse ka shumë veta që hyrin dhe nuk bëjnë turizëm në 6 milion, edhe ne hyjmë tani disa. Po le të themi se gjysma ti dominohet kryesisht nga tregu i huaj. Në situata të tilla kur ne vetë dhe bota vetë nuk e di nëse mund edhe të përsëritem të tillë lloj të epidemive të fatkeqësive natyrore, kur ndoshta edhe qarkullimi ndërpritet, ne duhet të mendojmë një plan B që mos të shkelim dy herë në njëtin vend gabuar, në fushë të minuar do të thosha, që të shikojmë nga fqinjet aty ku nuk ka nevojë të vihet me avion. Pra kur lidhemi me rrugët toksore dhe ndoshta nesër vendet, qeveritë e këtyre vendeve të investojnë edhe në lidhje me Hekurudha. Pra ne duhet mendojmë dhe duhet ulemi në këto vende që të shikojmë që në rast të një mbyllje të dytë nesër, a kemi mundësi të hapim kanale udhëtimi të shpejta që ata të mbrinë sa më shpejt, të investohet në infrastrukturë, pra të mbrinë sa më shpejt në këto vende ku preket plagën e Amazdeu, që edhe ata të bëjnë pushime relativisht ekonomike, sepse flasim për një treg me të ardhmë më të ulta se Evropa perëndimore. Po dhe ne të qarkullojmë, pra këtë kemi produkt që ne mund të shesim sot për sot, këtu jemi të konkurushëm në rajon, ndoshta edhe në Europë. S'kemi një produkt më të mirë se kaq, thonë që mund të shesim, nuk shesim asgjë tjetër më se kaq. Kjo është ajo që ne duhet të bëjmë. Dhe çfarë zhbërdhim sot ka qenë relativisht spontane, pra çdo kush ka ardhur, ka eksperimentuar, ka gëzuar dikush një familje serbe ka ardhur me një makinë një herë, ka parë që janë njerëz normalë dhe se kanë lodhur mendje shumë se nga çfarë targë ka makina. Dhe kanë parë, kanë thirrur, kanë thënë tjetrit, hajde sepse këtu më lirë çeka dhe që kanë shumë të këndshëm dhe madje janë të shumë miqësor, hajde them. Kjo gjë ka qenë me word of mouth, pra me kalimin, nuk kemi bërë një politikë të qëllimshme për këtë gjë, të investojmë, por edhe në mënyrë konstante. Leksioni më i madh që ne na dha kjo shuplakë e madhe, do thosha, kjo goditje e madhe ose të dyja bashkë bashkë me tërmetin do i fusja unë, është që ne na gjeti shumë të çorganizuar. Trendi që nuk është Ballkanës as shqiptar, por trendi që vjen në gjithë botën është që vetë turizmi do ndryshoj, nuk flitet më për turizmin masiv ku paketoheshin njerëzit pafund për të kapur një çmim të ulët. Paktën për shumë vite, paktën 5 vjeçar flitet që ose ndoshta edhe 10, njerëzit do të jenë më të ndjeshëm që të kenë hapësira më të mëdha, ku bëj pushime, ndoshta pushimet turizmi nuk do jetë më një mall konsumi, ndoshta do arrit të jetë një çik mall luksi pas në parë, ajo çdo kush, jo për çdo kënd do jetë i mundur të bëjë turizëm, sepse duke mos pas volum çmimet edhe mund të rritin, kemi realisht është ekonomia është e shkallës. Kështu që edhe profili jon do të ndryshojë, pra ne do të fillojmë të shikojmë edhe çfarë turizmi do zhvillojmë në pjesën e brendshme të territorit, që të ngjeshim njerëzit me zonën mes në breakdet. Sepse dhe ajo ka sjell dëmet e veta, pra ne do të shikojmë çfarë është autentike në Shqipëri. Kjo është ajo që do thoshe që duhet edhe kjo pra duhet parë në rambën, pra çfarë është shqiptare, çfarë është ballkane, se kjo mund të jetë atraktive për njerëzit, sepse plazhi është këtu, plazhi është në çdo pjesë të mesdhe, nuk konkuron dot për veçminë.